Për dekada, spanjollët kanë braktisur shtëpitë e tyre në fshat të trashëguara nga paraardhësit e tyre për të punuar në qytete si Barcelona, një nga zonat më të populluara të Evropës. Kjo prirje mund të ndryshojnë, ndërsa shumë prej tyre po fillojnë të kthehen në rajonet rurale si Ginestari, një fshat katalanas që është kryesisht i zbrazët. Entonces, yo he visto que sí, la gente y en la pandemia Gjatë pandemisë kam vërejtur se ka patur njerëz, jo të gjithë spanjollë që po vinë këtu, të interesuar për të gjetur një shtëpi të vogël, thot Maria Ester, banore e fshatit Ginestar. Sipas një sondazhi të fundit, 3 në 10 banorë të Barcelonës janë të gatshëm të largohen nga qyteti. Strehimi më i mirë, aftësia për të punuar në distancë dhe shqetësimet në lidhje me krimin janë arsyet kryesore. Ndryshimet demografike dhe ardhja e njerëzve shumë prej tyre nga ish kolonitë e Spanjës janë gjithashtu një faktor në prirjen e këtij ndryshimi. Maria Ester, një emigrante nga Peruja, u zhvendos në Ginestar 7 vjet më parë. Ashtu si të tjerët që janë vendosur këtu, ajo erdhi për t'i shpëtuar jetës në qytet. Me pasa como experiencia te lo cuento. Kjo ka qenë përvoja ime, kur kam banuar në Lima dhe më pas në Madrid, jeta ishte stresuese, thot Maria Ester. Në vitin 2019, Spanja ishte vendi i dytë në Bashkimin Evropian me shkallën më të ulët të lindjeve pas Maltës. Të huajt përbëjnë pjesën më të madhe të shtimit të vogël të popullsisë. Hemos visto ahora mismo que en la edad que tengo Ne kemi parë tre çifte të moshësime 30 deri në 35 vjeç që lëvizën në këtë fshat, thot Mendi Van Out, imigrante holandeze. Jerome dhe Mendi, të dy nga Holanda, erdhën në Ginestar dhe hapën një biznes të aktiviteteve në natyrë. Ata shijojnë mjedisin natyror dhe e shohin atë si vendin e përkryer për të rritur fëmijët. Qeveria e Spanjës ka nisur një iniciativë për të kapërcyer ndarjen mes zonave urbane dhe atyre rurale. Vëzhguesit thonë se sjellja e teknologjisë digjitale në zonat të largëta është thelbësore në përpjekjen e Spanjës për të rritur migracionin nga zonat urbane në fshat. Yo creo que también las empresas se plantearán. Unë besoj se kompanitë gjithashtu do të kalojnë në një sistem pune hibrid, duke kombinuar punën në zyrat e tyre qendrore me punën në distancë dhe do të krijojnë hapësira që do të ofrojnë ambiente cilësore të punës, thot Begona Garcia nga iniciativa Cowcat Rural. Një nga mësimet e nxjerra nga pandemia e koronavirusit është se teknologjia digjitale dhe modelet e reja të rritjes së qëndrueshme ekonomike janë çelësi për përpjekjen e Spanjës për të ripopulluar rajonet e saj të harruara.